ka thonë nuk e në sigur të ashtë e fatuni, ndërsa Ministra Drejtësisë dje ka thonë pëse ka shku atje ditën kërë është bo marveshe për litijome, ka hudhë dhe një konspiracion. Po bëhet fjalë për gjallë, po për të vdekurit ne nuk kemi pas rastet të ngjeshme ku Serbia ka bloku ose ka marrë në terë informativ si rastin e Zotit Hajrizi. Na mund të marrim shemblin e Kosovës, edhe në rastin kur Kosova i policia Kosovës që lëjnë bi tre terrorist serb, ata erdhen në institutin e mjekësisë ligjore, familjarët e di që ka pas edhe debate dhe për tyre, po kanë arë dhe janë anku, po në fund fundit Kosova i ka këthy, pasi është bërë abduksioni aty në persona, autopsia, ta mamë, raporti, me ata njerëz janë këthy edhe kur farë problemi nuk ka pas. Së du me bo paraleli mes asaj që ka ndodhë me ose që supozohet, sepse ne nuk e di më koma, nuk kemi kështu një informat plëtsisht zyrtare të konfirmuar. Mirë po, e njëta është dashtë me ndodhë për se cilin qytetarë të Republikës Kosovës që aksidentalisht ose në qëfar dë forme tjetër vdes atje, prokuria s'ka punë do të kërkohet më në të procedurat ligjore të betë, obduksioni, pastaj pasit bëhet obduksioni, nuk ka asni arsye për me majtë, për pas aty në arsye nëse i duhet kushtes me verifiku ndë një fakt. Po këto shteti me ndaj që kësh mujt me lura e shumë të madhë në letësimin e procedura, transportin e familjes, transportin e kufomes, eventualisht pastaj orientimin ku ashtë, e shumë gjona tjera që nëse s'ka pas shteti obligim dhe i fatën Hajrizit, ka obligim dhe i familjarëve ti, sepse ata janë... Po, ndaj ti, bro. Shti denuar, i ka të drejta të si denuar. Heq, adem, po së po, i ka, pa tjetër që i ka, po adhe i ka obligim dhe i familjarëve ti. Edhe është drejt e familjarëve ti që të shkojnë të marrin trupin e familjarit e tyre dhe ta këtajnë Kosovë dhe ta varosin ashtu si që dhe rendje dhe zakoni. Dhe shteti do t'ju gjindet këtyne njerëzve cilët tash nuk e di qëka janë të i bon, apo a janë pështet kret në shprej, e kam pështet shprejsen të ndë një avokati caktuar, apo a prejs a marrin ndë një veprim në kryen veti, ose a i ka kontaktu dikush për institucionë për faktën për t'ja u të regu procedurat, për t'ja u të regu ku ashtë vendi, për t'ja u të regu ku do të drejtohen, për kujna të kërkojnë përgjithsi dhe shumë gjona tjera. Kështu në këtë aspekt, në aspektin e ndihmes, orientimit, ofrimit, transportit, gjona tjera, shteti kishë mujtë me ndihmu. Por dhe informimit, që është shumë e rëndësi. Po dhe publiku pra ka nevojtë të di për këtë rast. Ose dhe ondës administrative. Êshtë këgja krucialit të di dhe publiku, shtetari. Mas shumë të shteti ka vendus mjegu këtë, mas shumë të, sepse Ministriat jashme ka thonë nuk e në sigur të ashtë e fatuni, ndërsa Ministriat Drejtësis dje ka thonë pëse ka shku atje ditën kërë është bo marveshe për litijome, ka hudhë dhe një konspiracion, ndërku që ndoj mendimin me avokatin Jashori se në munges të komunikimit zyrtar dhe shtetërimit e Serbisë dhe Kosovës, duhet EU Leksi dhe EU Nëmikut, dëmonë këtë dy ministri dhe qeveriat kërkojnë nga EU Leksi dhe EU Nëmikut ndimin që shtetasin e vetë, në qovë se ashtë aji, ta këthej në Kosovë, por në qovë se ashtë ta baj kërkes për identifikim, të mirë të vim në një konkluzion ku kë është trupi apo nuk është trupi. Mandejnë, vazhdojmë me debatin tjetër kur do të këthej dhe si do të këthej. Dhe sa i përket kësaj mjegullajës mrena, pra që t'i këthejmi, Ministra Drejtësisë dje pati një paraqitje dhe foli edhe për një biset që detshme telefonike, edhe për prokurinë. Cilë është, le themi, kontributi në publik i zbardis për mështu një deklaratave? Kjo është, jo, kjo përveç që i këpër gjithësisa e do t'ishtë një ministra shkarkuar në munges të një dorëheqje morale, kjo ka vendos mjegull edhe me shumë, duke e dëmtuar ndoshta edhe me shumë edhe familjen Hajrizi, mirë po edhe duke, se nuk mundet një ministri i tillë të vendos asi konspiracione, sepse po e banin, po e paramenon, po e paragjykon një grup të madhë, ndoshta edhe balkanik, si mas soj, duke e ndërlidhur me marveshje në Gjermani, sepse këta janë qeveri që i përzije në Gjermanis me kanë me bo marveshje ekonomike, me kanë mësë me bo marveshje ekonomike. Me të vërdit janë që sharak, përveç që janë jo profesional, do më i përzije në Olaf Scholzit, se litiumin mësja merë Serbis, po mire në shtetit tjetër. Kjo është dhe skandaloze, bash duke e përdurë dhe vrasjen apo pretendimin se është vrasja Fatun Hajrizi, sepse une zyrtarisht nuk kam një dokument se Fatun Hajrizi është i vdekur.